Je ne me e pa zëvendësueshme. Padremkraja ishte shumë për Shkodrën. Më falni, vërtet shumë i emocionum. Për mua ka qenë edukatori, mësuesi, ka qenë bashkëpunëtori, ka qenë miku im, ka qenë personaliteti që na mbajti afër qenërinë tonë dhe gjatë të gjithë ecjes. Edhe të shtiqë që ishte i pa mundër për medalë, ora e takimit në shpinë e ti ishte e veçantë. Unë kam pas fatin të jem në rrugtimin e ti, si që thash, bashkëpunëtor. Kam shkruajtur muzikën e disa dramave të tia dhe kam disa krijime muzikore në gjinin e këngës që janë me tekstet e tia. Se harroj kur 70 vjetorin në lindjes ti, kur me një dedikim më dhuroj një libër dhe ashtu miqësisht me atë ndjenjë që njerëz të artit i bashkojnë, pavarësisht nga diferenca e moshës, hapi një faqe të librit dhe shikoj e tha, është një poezi shumë e bukur për me u bë këngë. Dhe ky ishte teksti i këngës Djali Kumars. Tashti jemi para një momenti të dhimbshëm, një ndarje që sigurisht vjen për të gjithë në jetë, por para raste të tilla kur humbim njerëz të veçantë si rasti i mikut shkrimtarit, një pikë referencë në qytetin e Shkodrës, Fadil Kraja, lënë një boshtek të madh. Çfarë është ai tekst për sërë, Djali Kumars? Çfarë është ajo këngë? Çfarë simbolizon? Po Djali Kumars është një tekst nga në poetike e qëlluar me një fabul dhe subjekt që vjen nga nërgjegja e jetës sonë në mjedisit caktume. Kështu që ajo të imponon edhe me gjetë një gjuhë muzikore shqiptare, të jetë mundësin për me tajtu një fabul që është shumë njerëzore, një dashurie që burën natyrshëm dhe thënë gjithë dhe para gjykim. Këta e njëna sublime, njëna të larta. Nëse mund është edhe diçka, cilat ishin bisedat ti të fundit me ju, në atë orë takimit veçantë që ju tha? Qëpar mund veçash diçka që ju kanë betë në mendë? Pytja e ti ishte që po banë, që po punanë. Disi është jeta për ne njërës të artit, ka i dimension nga herë që shiku, ndë që qytetari zakonshëm nuk e jeton, nuk e kupton kreativiteti, puna krijuese, na fut në disa realitete që shpeshherë qytetari në të përditshme e tij nuk e jeton, edhe ne jemi pjesë e kësaj të përditshmesh. Por ky realiteti, mendimi i krijuës është jashtëzakonisht i bukur. Në çantën time janë edhe dy tekste të shkruara me dorën e bashortes të profesor Fadilit, doktoreshës. Profesori ja thonë të fjallët dhe i shkruante. Edhe këto tekste presi një ditë tingujt muzikor që ajo mi besoj që unë t'i hedhi në pentagram. Pra na edhe bisedat tona, edhe kjo a fundi që unë nuk ka shumë kohë, është e lidhën me prekupimet tona të botës krijuese, me interesat tona të zhvillimeve të artit, problematikat që për fatin tonë të keq shpeshherë ndeshin edhe të rëndomta, jo të natyrshme, si problematikat do të jenë gjithmonë ecje. Po problematikat që dalin nga ambicjet dhe kërkimet serioze për me gjetë qëllimet më të mira. Po shpeshherë kjo rruga aventureske që arti ynë ka kalu këto vite, na ka konsumuar më keq. Kështu që edhe në prekupimet dhe bisedat tona ishin të natyrshme dhe të shtjellime. Më ndaj, sigurisht, unë e thash që profesor Fadilin e kam pasur dhe mik. Ishin edhe një bisedat tona, miqësore. Jo, ai është një person i kompletum në formatin e tij artistik. Ai është shkrimtari, dramaturgu, një person erudit, me një kulturë shumë të gjanë, dikush të ditë në Facebook e ka shprej bukur një bibliotek lvizëse. Edhe kishe knatësi kur dëgjoje gjëra që mësoje prej ti.
Në këtë vështrim për ne njerëz që jetojmë në Shkodër, që jetojmë në kozmosin e artit, humje të tilla janë të mëdha. Faleminderit.